Blut e Shkodrës kanë zbuluar një bazë kriminale armësh për municione në një banesë në fshatin Renc, që mbaheshin për llogari të grupeve kriminale. Nga kontrolli në ambientet e banesës u gjetën 11 pistoleta, kapsoll detonatore me fitil zjarr përcjellës, rreth 200 fishek të kalibrave të ndryshëm, 2 antipluma dhe 1 silenciator. Armët do t'i nënshtrohen ekspertizës në Institutin e Policisë Shkencore për të provuar përdorimin e tyre për ngjarjet kriminale. Burimet nga grupi hetimor bëjnë me dije se kjo bazë dyshohet se ka shërbyer si pikë furnizimi për disa nga grupet kriminale aktive në veri dhe qendër të vendit. Hetuesit nuk përjashtojnë mundësinë që armët të kenë kaluar edhe përtej kufirit në kuadër të trafikut ndërkombëtar të armëve. Gjurmimi i kontakteve të 61 vjeçarit me inicialet SHJ dhe rrjeti i bashkëpunëtorëve të tij pritet të sjellë të tjera zhvillime në ditët në vijim. Në kuadër të operacionit Baruti, policia bën me dije se në pranga ka rënë 61 vjeçari me inicialet SHJ, pronar i banesës së kthyer në bazë të grupeve kriminale, shtetas ky me precedent penal. Sipas bruve të Shkodrës, 61 vjeçari, i cili kishte vënë banesën në funksion të veprimtarisë kriminale, ishte shtetas me precedent penal për armbajtje pa leje. Gjithashtu, në drejtimin e prokurorisë së Shkodrës po hetohet për të identifikuar dhe nxjerrë përpara përgjegjësisë penale të gjithë shtetasit e implikuar në këtë rast. Materialet procedurale u referuan prokurorisë së Shkodrës për veprimet mëtejshme.